Unë duke në gjamë pasticiere. Pse ka pasur që të mund idejnë që pasticierët tesin për ëmbëlsira? Apo jo, ju vjen ma i të mundës? Po varat, varat, nuk e di. Nuk e di, por... Ardha së shka ato? Nuk ka si kjo më hongre si herë, me thonë drejtën. Nuk kam përqyë me të Por tesh moment që i baj unë, duhet i baj provë, duhet me... Duhet i provosh pa tjetër. Kështu që e mbaron, e bën vetë e provon. E provoj. Plus të saj, bojmë la medicina tjera, bojmë... Duhet një bo provë krejmë rajanë. Mua më treguan një që të bukur, që tezja e pronarit të flos, ishte zonja që trashgoj recetën e agjimakullës. Sepse agjimakulla nuk është diçka që ti e lexon në libër dhe e bën. Ka diçka për te, është një recetë për te, një recetë tipike shkodrane që e kanë qytetarët shkodranë. Kështu që dhe në këtë pasqyri, kur nisi puna, kërkuan recetën e tezës, ajo e solli. Tezja nuk mund të vinte sot, po më premtoj që do më përgjigje në telefon. Ta marrë pak në telefon, uroj të më përgjigje nga numri im se nuk e njeh, po ja se e marru. Ja, një sekund. Dërkon ne në qa pike jemi, kemi edhur, dhe një gjithjetë që unë se ja, pash? Ja, i kemi hedhur të gjithë ingredientet. Ollëm sheqerin. Sheqerin, ollëm vët, gjalpin, pastaj vezet. Atër të kuqet e vezet, atër duhet të arrojnë që kjo të bëhet. Dhe vazhdoj me dorë. Vazhdoj me dorë që kjo të bëhet. Nuk bëhet në një makineri? Bëhet, por për arsy që të përbëjmë diçka tradicionale, atër në të kohë nuk ka pas shumë gjana që të moderume, i kanë bëhet me dorë. Nuk shumë po vazhdoj me lënat, bëjmë në mënyrën që i kanë bërë Allah ta. Të pare, a teze mjuzi nuk më ngre telefonin, do e provoj me të ndin Ilda, sëpse ti me se një, ajo, ngriti. Urna. Përshëndetje. Përshëndetje. Rudina jam teze mjuzi. Pa, urna, nda mora me me. Dua të ti për disa gjëra, të cilat nuk i di të gjitha bardha, dhe më thamë që vetëm teze mjuzi i di. Recetën tuaj të agjimakulleve, nga e morët ju, nga e solët? Unë pas më ka bërë gjyshja, më ka bërë nëhna, më kanë bërë tezet, hëllët, tonë që kanë kënë i kanë bërë.